Rritja ekonomike e Shqipërisë parashikohet të përshpejtohet me një ritëm të moderuar prej 3.4% për vitin 2025, thuhet në raportin e rregullit ekonomik të Bankës Botërore për Ballkanin Perëndimor, i cili është publikuar këtë të njëjtën. Lidhemi me qeverinë e punojmë për instrumentin kryesor të për të shikojmë se si mund të përmirësojmë sistemin e taksimit edhe shpenzimeve qeveritare, gjë që do të thotë se do të kemi më tepër burime të disponueshme për të financuar prioritet nevojat prioritare, infrastrukturën, shëndetin dhe arsimin. Edhe raporti do të paraqesë edhe rekomandime për qeverinë për fushat ku shpenzimi mund të optimizohet në mënyrë që të arrijmë rezultate më të mira. Por referuar raportit të Bankës Botërore, deficiti buxhetor i shteteve të rajonit parashikohet të thellohet më tej gjatë këtij viti, duke arritur në 2.5% të prodhimit të përgjithshëm kombëtar, kryesisht për shkak të zgjerimit të skemave të pensioneve, pagave dhe sigurimeve shoqërore. Ndërkohë në raport rritja e konsumit në vend dhe kërkesës për mallra duke sjellë një evoluri pozitive në të ardhmen e mbledhura nga tatimi mbi vlerë. Gjithashtu mendojmë se është e rëndësishme që të investojmë në kapitalin njerëzor në Shqipëri. Edhe ju me shumë mundësi keni dëgjuar, na keni dëgjuar që kemi cekur të edhe më parë, mendojmë se kapitali njerëzor është vërtet në thelb të trajektorës zhvillimore të Shqipërisë në të ardhmen. Kjo kërkon jo vetëm kur bëhet fjalë për kapitalin njerëzor, nuk bëhet fjalë vetëm për arsimin, ku ka ende shumë potencial rritje në këtë drejtim, por edhe në lidhje me vazhdimësinë e forcimit të kujdesit shëndetësor, ofrimin e shërbimeve publike gjithashtu. Banka Botërore parashikon që norma e rritjes për 6 ekonomitë e Ballkanit Perëndimor, Shqipërisë, Bosnjës dhe Hercegovinës, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë do të arrijë në 3.7% në vitin 2025, që përbën një rishikim me 0.2% më të lartë se vlera e parashikuar në edicionin e pranverës së këtij raporti.